Po si ka vazhduar dhe thot ne dim se feja e vërtet para shpalljes së fundit ka qenë krishterimi. Dhe e dim se çdo pejgamber ka pasur fenë e pejgamberit para prak, shembulli me Isan alayhiselam që para se të bëhej pejgamber ishte musliman, pasonte Tevratin. Pse kjo praktik nuk ndodhi me Muhamedin alayhiselam? Gjithashtu them se është në interes të shikuesve ta kenë qartë edhe këtë çështje se të gjithë pejgamberët e kanë pasur një mision. Të gjithë pejgamberët e kanë patur një fe. Të gjithë pejgamberët, thirrësit e Allahut, kanë qenë me të njëjtin besim, siç e deklaron këtë Allahu në Kur'an, se çdo populli që i kanë dërguar pejgamber, e kanë urdhëruar që ta beson Allahun dhe të shmanget adhurimeve të kota, idoleve e të ngjashme. Pra çdo pejgamber e ka konsumuar këtë besim, po besimin në Allahun dhe i ka thirrë të tjerët në këtë besim, duke i inkurajuar të tjerët që të largohen nga idhujtaria. Në anën tjetër, legjislacioni islam, apo të themi feja islame, ka qenë pjesë e gjithë pejgamberëve. Gjithë pejgamberët pra i ndërguan me këtë fe. Pra, thirrësi i parë që është Nuhi alayhis salam, i ka thirrë njerëzimin në këtë fe, në fen islame, siç e cek Allahu në Kur'an për secili pejgamber veç e veç gjatë thirrjes së tyre që do t'i kisha specifikuar disa prej profetëve me thënjet edhe me mesazhet e tyre që drejtohet popullit e tyre. Nuhi thot: "Wa umirtu an akuna minal muslimin." Dhe ndër tjera thot: "Un jam urdhëruar që të jem prej muslimanëve." Pra ky mesazh deklaron qartë se Nuhi alayhiselam ka qenë musliman dhe i ka thirrë në islam edhe të tjerët. Po ashtu ku fletë Allah lartë më dhërëqën për baban e pengamerve, Ibrahimin a.s. që vije si rezultat i ti, vije dhe Muhammedi a.s. po vinë dhe pengamert para tina, Isa a.s. Musa a.s. e kështu me radhë. Allah kura përmend Ibrahimin a.s. thotë kështu, ma kane Ibrahimu jahudien, wala nësaranien, ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين ابراهيم نو كشته اس چفوت e asi krishter ishte në fe të pastër islame, nuk ishte prej politeistëve. Pra shumë qart Allahu këtu e kristalizon çështjen e Ibrahimit alayhiselam, se Ibrahimi alayhiselam nuk i takonte çifutve apo ato veshje që po ja bën Ibrahimit alayhiselam, nuk ishte ashtu Ibrahimi alayhiselam, por nuk ishte asi krishter, ishte musliman i pastër, kishte ideologji të pastër, kishte besim të pastër dhe njëkohësisht nuk ishte për aty që ishin idhujtar të idhujve. Këtë e përcjell këtë mesazh Allahu edhe në shumë vende kuranor, edhe për pasardhësit e Ibrahimit alayhis salam. E shohim për shembull te Yusufi alayhis salam ku e cek një prej lutjeve të tij, të ofeni musliman wal hiqni bis salihin. O Zot, mundso ma mu të vdes musliman dhe të bashkangjitem karavanit të burrave të mirë, të njerëzve të mirë. Kur shqyqojmë të Musa a.s. e shovim njëtin mesaj që ka qenë edhe të pengamerët para ti, shovim së është i njëti mesaj ku ju drejtojnë dërë tjera shë poplit të ti, si që thëtë, ja komi abudullahe, o poplim adhëronë Allahon. Pas të e thëtë, ja komi in kuntum amëntum billah, fa alehi të vakelu in kuntum muslimin, o poplim nëseni që besani Allahon, mbështetu një ati nëseni pra për i muslimonve. Këtë mesaj gjithashtu e shumë i të Isau a.s. se atë thire që e ka bo Nuhi a.s., Ibrahimi a.s., Musa a.s., këtë thire e ka bo edhe Isau a.s. Si shtë të Allah në dërë tjera është në Kuran thotë për Isau a.s. Felemme e hasse Isa minhumul kufre, kale men ensari ila Allah, kale l'havarijune, nahnu ensarullahi amanna, wa shet bi enna muslimun. Kur e vërejti Isau a.s. se popli ti ishte i kyqën në mosbesim, në mohim, në kufër, i tha poplit të tina, kush janë ndihmëtar të minë rrugën e Allahut? Havarinit i than, ne jemi ndihmëtar të tu në rrugën e Allahut. Dëshma, ne jemi musliman dhe dëshma se ne faktikisht i përkasme islamit. Pra, këtë citatet, në gjashtëm të tjerë, deklarojnë që gjithë pejgamberët para kanë pasur njëtin mesazh, njëtin fe, e që edhe Muhamedi alayhiselam është vazhdë e kësaj halke zinxhirore profetike që nga pejgamberi i parë deri te i fundit, pra e kanë pasur njëtin besim, njëtin varg, njëtin mesazh, njëtin thirrje që kanë pasur edhe ata para tij. Para zvazh